Kjo rrugë shumë e bukur, kjo rrugë shumë e mirë. Këtu s'ke pas ku mundru me dy makina, këtu veç pleh, zhumine, ferra. Ky vend për mendimin tim ka dalë në drejt. Veç zhvillim, veç punë, veç panoramë ka dalë ky vend. Jam shumë i kënaqur, nuk kam asnjë gjë negative për këtë projekt që është zhvilluar. Në vitet e kaluar ishte në harres, pa bëjmë sot, pa bëjmë nesër, më në fund arriti Benedeci me ba. Kryeministrit që e ka miratu këtë, jam shumë i kënaqur. Ku ka rrugë, ka zhvillim. Kjo është premtim që ne na ka prek direkt edhe impakti është direkt. Kur të vendoset edhe ndriçimi, sinjalistika, edhe rruga të futet në funksion plot, mendoj që ka për të qenë diçka krejt ndryshe dhe shumë pozitive për zonën. Natyra dhe Zoti e ka beku këtë vend, por ky ishte degradu, me të vërtet ishte degradu. Rruga ishte një gjendje të mjerueshme, linja elektrike një gjendje mjerueshme, gjithçka ishte një gjë që ishte krenari me thonë kam një biznes në Zogaj ose jetoj në Zogaj, por ishte shumë e vështirë për me i josh njerëzit edhe me i bë që me ardhë me vizitu këtë mrekulli, se kur vishin edhe shikoshin rrugën për herë të parë, atëherë thoshin na vjen keq. Ishte një mrekulli, një përvojë shumë e bukur, por rruga ishte e tmerrshme edhe dashje po dashje ishim penalizum. Shpresoj që ka për të qenë diçka krejt ndryshe. Na si kena ndërtu një green business, jena diçka shumë, jo diçka, po shumë më të kënaqur në këtë vit sezonal. Pra menoj se do të ketë edhe shtumje, edhe prurje më të mëdha, për efekt rrugës, për efekt ndriçimit si pritet më u përfunu se drejt të vizat janë ba, ndriçimi po bahet, parmakt janë vu, rruga është shtru, menoj se ka një akses shumë të mirë edhe një arsye shumë të fortë për më ardhë me vizitu fshatin Zogaj. Ashtë kenë shumë i harrum, ndërkohë si sot kena mundësi me ndru dy makina, një zjarr fikse, si dikur s'kena pas mundësi me ndru dy bicikleta. Sot ndrohen dy makina, ndrohet, me fjalë ka shumë fitim prurje, si ta them në sensin e saj, na si kena ndërtu, po them, po ripërsëris një biznes. To, ju falenderoj shumë, edhe për mu ka ecë shumë mirë si rrugë.